2016-a mund të përkufizohet si viti shqiptarve me shenjtërimin e Nën Terezës në shtator dhe me njëherë më pas me lumturimin e 38 martirëve të fesë. Nisur nga këto dy ngjarje të shënuara, Arqipeshvia Metropolitane Shkodër-Pult në bashkëpunim me Komisionin Diocezan, Drejtësi dhe Paq, kanë iniciuar disa aktivitete. Në Galerinë e Arteve, u çel ekspozita e 15 punimeve në pikturë të artistëve të ndryshëm me temë martirët e fesë. I peshvi Shkodrës Zot Angelo Masafra u shpres se hyj i lartësoj këta martirë, të cilët si Krishti në momentin e ekzekutimit, kërkuan që të falen dhunuesit, shpifësit dhe ekzekutuesit e tyre. Është një shembull që sot na nxisin të gjithëve që të mos e kemi urrejtje ndaj askujt, sepse njëri, çdo njëri është fytyra e Zotit, çdo njëri, pavarësisht nga feja, ka të drejtë të jetë dashur, çdo njëri ka të drejtë të jetë dhe ndihmuar. Edhe kjo ekspozitë do të na kuptoj se pas martirizimit i pret të ashtë i lumnimit. Për këtë kemi zgjedhur edhe si motoja, prandaj hyu i lartësoj të zve, thot Bibla, lartësoj solemnist. Të vrarë dhe ekzekutuar për urrejtje ndaj fesë dhe sakrifica e tyre sublime për feja dhe ishte nxitja e kësaj ekspozite, ku ftuar ishin artist nga Shqipëria dhe jashtë saj. Kjo ekspozit është një dëshmi shumë e fort, e kujt, e asaj që ne me gjithse pat me një diktaturë shumë të egrë, ma të egrë në Europë, ne nuk umposhtme. Ne u rebelum ashtu si duhet dhe fitum me diktaturën. Regjimi komunisti dhe aktivëndit të vogël qindra martirë që vuajtën në torturat të tmerrshme qinërzore, 15 piktor nga Shkodra Tirana dhe 2 nga Polonia, janë pjesë që komisioni ka përzgjedhur në ekspozitën mbi këtë temë, ku fituesi do të shpallet me 2 qershor.